Si president i Republikës kam kënaqësinë e veçantë të vlerësoj sot një skuadër me një emër të madh, por edhe me një traditë të madhe dhe historike, e cila me të drejtë është quajtur djepi i futbollistëve të talentuar. Kavaja dhe futbolli janë një binom me një traditë të hershme e nisur 96 vite më parë. Besa e Kavajës në historinë e saj ka përpjekjet e 10-300 futbollistëve, të cilët kanë veshur fanelën e saj, por edhe kanë mbrojtur me dinjitet ngjyrat jo vetëm të skuadrës tyre, por edhe të asaj kombëtare. Gjithë dashamirësit e futbollit ruajnë edhe sot ato kujtime të bukura dhe emocionuese të ndeshjeve të jashtëzakonshme dhe dinjitoze të skuadrës së Besës në aktivitetet kombëtare, por edhe në ato ndërkombëtare. Skuadra e Besës është përfaqësuese e gjeneratës të artë që është skalitur në kujtesën e sportdashëve tan. Ajo kujtohet edhe si e para skuadër që aplikoi me sukses ofsajtin artificial si pjesë të taktikës saj. Për futbollin shqiptar, një taktikë e tillë në mbrojtje ishte një surprizë që skuadra e Besës e praktikoi për sezonet të tëra duke çorientuar vazhdimisht kundërshtarët. Besa në historikun e saj ka 26 mjeshtra sporti, 11 mjeshtra të merituar sporti, 10 qytetarë nderi, skuadrën e vitit 1958 dhe 72, që janë vlerësuar si krenaria e qytetit, dhe 11 lojtarë që janë vlerësuar me titullin mirënjohja e qytetit. Padyshim, mund të them se skuadrën e futbollistëve që ndërrojmë sot janë krenari jo vetëm për futbollin e Kavajës, por edhe për atë kombëtar. Futbollin Kavaj ka nevojë të vlerësoj historinë e tij të lavdishme dhe të jetë krenar për të, por njëkohësisht është detyrë fisnike dhe qytetare të vlerësojmë futbollistët të cilët kanë qenë pjesë e emocioneve të sportdashëve tanë, por edhe që me talentin e tyre kanë frymëzuar shumë fëmijë për të ecur në rrugën e sportit. Alush Merhori, të cilin do ta kujtojmë gjithmonë, ka qenë një nga mjeshtrat e futbollit Kavajës, antar i familje me tradita të mëdha, e cila ka nxjerrë plot një skuadër me 11 futbollistë. Me një karrierë të gjatë si futbollist trajner, ai ka fituar 3 herë titullin kampion dhe 2 herë aftë të kupës së Shqipërisë me Partizanin. Si futbollist i nivelit parë, a i dha shëmbullin në gjithçka për rritjen e nivelit, cilësisë dhe për rezultatet e Besës. Pa diskutim që një nga yjet e futbollit Kavajës, por edhe ati mbarë kombëtar, është mesfushori me teknikë brillante Muharrem Karriqi. Karriqi ka qenë një regjizor i shkëlqyer i lojës, një sulmues teknik dhe inteligjent, një mjeshtër në shënimin e golave të bukur, një futbollist që të gjithë admironin për talentin e tij të jashtëzakonshëm dhe për personalitetin e tij të padiskutuar në fushën e blerë. Na Imallaj është një tjetër futbollist i shquar i ekipit Besa, një qendrëmbrojtës i fuqishëm dhe i pathyeshëm nga kundërshtarët, një futbollist me një regjim sportiv shumëllor, lojtar i sakrificave të mëdha dhe pafund, dhe i sportist i disiplinuar dhe i përkushtuar për ekipin. Me lojën e tij ai fitoi vetëm simpatinë e tifozëve Kavajës, por anë mban Shqipërisë. Një emër i madh i futbollit Kavajës, por dhe ati kombëtar, është futbolisti legendar i gjithanshëm i Dashnor Bajaziti. Dash Bajaziti ka i karrierë të mrekullueshme dhe meritat e kontributit të tij në futboll janë historike. Si lojtari Besës është shpallur 3 herë fitues i kupës së artë dhe ka qenë golashnuesi më i mirë për 3 sezone sportive të kampionatit kombëtar. Bajaziti ka fituar me kombëtaren Shpresa titullin kampion i Ballkanit dhe unë kam patur fatin që t'i mbajmë mend golat e tij atë ditë në stadium, pasi ajo fitore 7-1 ishte një përmbysje e madhe mas humbjes 3-1 në Rumani dhe vërtet ishte një kombëtar i jashtëzakonshëm dhe një Bajazit i jashtëzakonshëm. Altin Rakli, qendër sulmues dhe golashënues i rrallë i kombëtarëve son dhe i futbollit ton. Një nga më të spikaturit në historinë e futbollit të Kavajës dhe të kombëtarëve së Shqipërisë. Është një nga futbollistët e parë që në vitet e tranzicionit demokracisë luajti në perëndim me shumë sukses e me skuadra shumë të njohura në Gjermani. Rakli mbahet mend për shpejtësinë e tij, për cilësitë e larta teknike, për befasinë e tij në goditje dhe mbi të gjitha për intuitën e shkëlqyer para raportës, golashnues dhe titullar i padiskutueshëm i ekipit kombëtar. Raklin gjithashtu e njohim edhe si trajnerin e parë të ekipit kombëtar për femrat të Shqipërisë, duke përpjekur për të frymëzuar ato në këtë risi të re të futbollit ton.
Respekt dhe mirënjohje të veçantë dua t'i përcjell të gjithë mësuesve dhe trajnerëve tuaj që kanë punuar pa u lodhur në kushtet vështira të kohës për të gatitur lojtarë të mrekullueshëm si ju. Një falënderim nga zemra i përcjell familjeve tuaja të nderuara që janë krenarë për sportin si ju dhe duhet vazhdojnë të jenë për atë që keni bërë për futbollin dhe për mbarë sportin tonë. Dëshiroj t'ju falenderoj për kontributin dhe sukseset e arritura, për kënaqësinë që i dhatë të gjithë sportdashëve tanë, jo vetëm në Kavaj, po anë mbanë vendit dhe për modelet që na keni sjell në sportin ton, të cilat duhet të na shërbejnë për të edukuar edhe fëmijët me dashurinë për futbollin dhe për sportin dhe për të punuar plot pasion për suksese të reja për Besën dhe për sportin ton. Presidenti i Republikës jep ekipit të futbollit të Kavajës titullin kalorës i urit të flamurit. Me rastin e 95 vjetorit të krijimit të ekipit Besa, për kontributin dhe përfaqësimin me dinjitet të futbollit shqiptar. Djep i talenteve të mëdha të futbollit me rezultate të shkëlqyera në arenën kombëtare dhe ndërkombëtare. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Republikës jep Alush Merhorit pas vdekjes titullin mjeshtër i madh. Në shenjë vlerësimi për kontributin dhe rezultatet e larta të arritura në futboll si sulmues i ekipeve Besa dhe Partizani. I palodhur në punën e tij si trajner në përgatitjen e lojtarëve të rinj e të portierëve të mëdhenj Kavajës dhe ekipit kombëtar. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Presidenti i Republikës i jep Zotit Muharrem Kariqi titullin mjeshtër i madh për talentin e padiskutueshëm si mesfushor me teknik brillante dhe truri i ekipit Kavajës. Golashënues spektakular dhe futbollist me fantazi e inteligjencë mjeshtrore. I dalluar me ekipet Partizani dhe ekipin kombëtar në vërmëtaritë kombëtare dhe ndërkombëtare. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Presidenti i Republikës i jep Zotit Dashnor Bajaziti titullin mjeshtër i madh në shenjë vlerësimi për kontributin e dhënë si futbollist i shquar ekipit Besa dhe ekipit kombëtar. Talenti dhe loja e tij janë frut i përgatitjes së gjithanshme si qendër sulmues elegant me rezultate të shkëlqyera sportive në arenën kombëtare dhe ndërkombëtare. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Presidenti i Republikës i jep Zotit Naim Allaj titullin mjeshtër i madh në shenjë vlerësimi për kontributin e spikator në futbollin Kavajës si qendrëmbrojtës i pathyeshëm para çdo skuadre. Futbollist i talentuar, i dalluar për lojën cilësore dhe korrekcinë e tij në fushë dhe jashtë saj. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Presidenti i Republikës i jep Zotit Altin Rakli titullin mjeshtër i madh në shenjë vlerësimi për talentin, cilësitë e spikatora dhe kontributin e madh në sukseset e ekipit kombëtar dhe ekipeve Besa e Tirana, si dhe në klubet e njohura të futbollit gjerman. I palodhur në fushën e blerë, sulmues plot fantazi dhe golashënues i dalluar. Presidenti i Republikës Ilir Meta.